Juve e shikoni se topi hidhet në shkallët e stadiumit në vend që të luhet loja juridike me norma dhe me rregulla. Kompetenca e mos kompetencës. Unë do t'ju thoshja të gjithëve. Natyrisht juve që jeni këtu, edhe bashkëqytetarëve tan kudo në vend. Ti hedhin një sy konvent të skuadrë për të drejtat e njeriut. Neni 6.2 që fletë për prezumimin e pafajsis të çdo qytetari që nuk ka një dënim të formës së prerë. Një qytetar pra, i cili prezumohet i pafajsh, i cili është i zgjedhur nga komuniteti i Himarës për të qenë kryetari i bashkisë së tyre, me çfarë ligji pengohet që të shoqërohet minimalisht për të marrë detyrën duke nisur nga kryerja e betimit? Nuk ka asnjë ligj që e mban larg betimit dhe marrjes së detyrës përveç arbitraritetit. Është një çështje krye këput politike. Zoti Beleri vazhdon të mbetet një i burgosur politik personalisht i Zotit Rama në shërbim të interesave të ti okulte në bashkinë e Himarës që lidhen me pronën, me respektimin e identitetit dhe të shumë elementeve të tjera të cilat nuk ka vullnet politik për të përmbajtur. Zoti Dule, pse është i rëndësishëm ky betim ndërkohë që Beleri është në gjendje arresti? Duhet që të dallojmë dhe do t'ju lutesha me shumë vëmendje. Kushdo mund të jetë i ndaluar, por nuk është i dënuar. Dhe këtë thot parimi, është ekziston parimi universal, prezumohet i pafajsh. Dhe një njeri që prezumohet i pafajsh, nuk ka ligj, nuk ka vendim që ta pengoj në marjen përsipër të detyrës. Kjo është shkelja flagrant. Të tjerat do t'i zgjidh gjyq që fillon ditën e enjte. Por deri në këto momente kemi një shkelje flagrante të parimeve universale të konventës së të drejtave të njeriut të Këshillit të Evropës dhe me sa e kuptoni të gjithë, nuk kemi një çështje që mbështetet në ligj, kemi një çështje që mbështetet në maliq. Betimi duhet, të lejonte të drejtonte bashkinë në gjendje arresti, në gjendje arresti. Duhet që të gjithë të jemi në alarm. Është një precedent tepër i rrezikshëm. Një kryetar bashkie i cili bën betimin dhe merr përsipër detyrën, komandon edhe në kushtet e ndalimit deri në daljen e vendimit përfundimtar nën kryetar bashkie dhe i delegon atij kompetencat. Ndërsa Zoti Rama kërkon me insistim që në krye të bashkisë të jetë ish kryetari të cilën e dëbuan me votë bashkëqytetarët e tij më 14 maj. Ky është strumbullari i Seligës. Rama, Goro, qëndrimi i Goros në mënyrë krejt të paligjshme në krye të punëve të bashkisë dhe vazhdimi i implementimit të projekteve të cilat synojnë rrëmbimin e pronës së himariotëve dhe ofrimin e saj klientëve të Zotit Rama dhe të qeverisë së tij.